Kinder, der da so ein junger Reporter, der da so was, und die was bringt das Kind für Ökologisch, da ein Dorn, was in der Universal, die Kunde, den Dünner, der Reporter für Kinder. Por sigurisht, me një shije e cila ngel.
Në ngjerë në memorje, sepse pasurohet shumë. Limoni, pomodorin me zhillën e bishtat e qepës. Neutraliteti kësaj shmangët rikën totalisht. Nërkohë, përvoj edhe i copës tjetër, të shikoj, sepse duhet t'jemi shumë korrekt në pjesën e zjerjes. Po mi, këto dhe ka. Ha? Sa duhet? Ne të përsejmë 2 vjetë. Në shmak të apukon stok. Kjo përse bërë ta? Qa? Po stok dhe më kolloj? Po hujësi, se të dalim përpa.